Familie, familie me një përhapje të jashtëzakonshme dhe në botën jashtë Shqipërisë sot e kësaj dite. Këta ishin shqiptar apo ishin fisnik që i binte Bizanti për ta administruar këto toka? Jo, jo, këta ishin shqiptar dhe shqiptar ndërta pati shqiptar të shkuar, të cilët, po them që në shekullin e 11, nena dalin muzakajt si general të perëndorit Bizantin Aleksi i par Komnen, në kohën e përplasjes me Normanët e Italisë. Ishte general dhe njëri besuar, që i besonte, si të thuash, edhe misione të veçanta. Komnen, ne kemi Aranitët, gjithashtu në shekullin e 11. Aranitët ishin... Bizantinit e mbanin, po thuaj këtë zonën e Ballkanit të perëndimore, mbanin me pinjoll të familjes Arianiti. Kishin lidhje me komnenët e Bizantit? Jo, është ajo familje. Patjetër, është ajo familje. Po kështu dalin familje Skura, Skurat gjithashtu çekullit 11, 12, me Skuret Bizanti qoi në Itali, mbante, si thua, mbante nën hyqën Italinë e Jugut me feudal të kësaj familje. Dhe këta ka një feudal të cilët kishin emër të madh, të cilët kishin dhe një ngritje të jo të vogël, dhe nga familjet e tyre pati dhe pinjoll të cilët arritën të fitojnë dhe poste në Konstantinopoj, po them nga këta që po, the, të botës bizantine, të themi të sferës bizantine, ne kemi për shembull dy personazhe, të shekullit njëri i shekullit 13, nga Durrësi. Ky është Nikola i Durrësit. Ky ishte një franciskan, i cili arriti të bëhet sekretar i papës. Dhe me qënë se ishte nga Durrësi, dhe Durrësi ka qenë bivalent, do me thënë, i kishte të dy besimet, edhe ortodoksin, edhe katolikun, parele, ka pas, edhe kishën katolik, edhe ortodokse, gjatë mesjetës, Durrësi. Ky ishte i vetmi person në oborin papal që njifte dhe greqishtën bizantine dhe latinishtën. Dhe papa e caktoi si ambasador dhe si negociator për bashkimin e kishave. Dhe ky ka shkuar bënte rrugën nga Roma në Konstantinopoj, kthej për të realizuar ribashkimin e kishave, cila u ndan vitin 1054, siç dihet, në katolikë dhe ortodoks. Ky pikërisht ky shqiptar për të cilin kanë shkuar dhe perandor bizantin dhe pap, dhe ky ka bërë dhe një traktat për bashkimin e kishave, i cili është ruajtur. Ky ishte shqiptar dursak, e thonë të gjithë, e thonë edhe bizantinët, edhe njerëzit e papës së Romës, oborit papës, që ishte shqiptar nga Durrësi. Ose një Nikol Matranga. Nikol Matranga ishte nga ta që tha shumë të zonës Karavastas, ajo ka qenë zona e tyre. Ku e kishin qytetin? Që... Nuk, Lushnjë atere nuk kishte, nuk, do më thënë, Fierishe në atë zonë ishte Apollonia, që kishte dhe manastirin e famshëm të Shën Mëris, ishte Vlora, që ishte qendër urbane, e vërtet, dhe ishte Durrësi. Këta ishin, kishin ai kështjellë, apo në maj të Kodrës dhe kontrolloni gjithë territorin. Po ishte familje shumë e njohur. Dhe ky Nikol Matranga, se është dhe shumë aktuale për ne, arriti të bëhet antar i gjykatës së lartë të Bizantit. Ishin katër vetë. Dhe ky ishte një nga këta të katërt. Dhe në vitin 1337, ndodhi një skandal në Konstantinopoj, se u zbulua që antarët e gjykatës lartë ishin të korruptuar dhe ju bëj gjyqi për korrupsion. I vetmi që doli i pasër ishte Nikol Matranga jon. Nikol Matranga doli dhe vazhdoi funksionin i vetëm, sepse tre të tjerët u arrestuan për korrupsion. Ndërta njëri ishte edhe peshkop, ishte edhe njëri i fesit, thuash, edhe i doli korruptuar. Nikol Matranga jo, doli, i ndershëm dhe vazhdoi funksionin e ti i vetëm. Pra, këta njerëz kanë dalë nga një mjedis, nuk kanë ardhur nga fshati, dhe po themi i shkuan dhe u imponuan në Konstantinopoj. Ata sigurisht që ishin vini nga familje të ngritura, si që thash, generalësh, strategësh, të mëdhenj, bizantin, po shqiptar,